Do të vazhdojmë të flasim për çështjen e Partizani. Sali Berisha, ish kryeministri, një ditë më parë është paraqitur në SPAK ku është komunikuar akuza për korrupsion pasiv të funksionarëve të lartë shtetëror. Për këtë çështje me mua në studio është juristi Julian Kola. Mirëseri zoti Kola, faleminderit. Faleminderit. Një dosje voluminoze prej 500 faqesh është përpiluar nga prokurorët e SPAK për çështjen Partizani, i është dorëzuar gjykatës, një ditë më parë Sali Berishës i është komunikuar dhe akuza. Si pas tyre, Sali Berisha është pasuruar për mes dhëndrit të tia marbë maltezit të cilit i është komunikuar dhe ati akuza një ditë më parë. Por, nga na e zotit Berisha dhe nga na e përfajsusit të tili gjorë, është ngritur vazhdimisht pretendimi se kemi të bëjmë një vendim kolegjal. Pra, thënë kështu, zoti Kola, sa e vështira, po sa e thjesht është përprovuar nga SPAK se kemi të bëjmë me një vepër penale? Mendoj që tashme në fazën e përfundimtare të hetimeve, me cilën realisht SPAK-u ka konkluduar që tashme ka një akuzë dhe realisht i është komunikuar ditën e djeshme, mendojmë që përgjatë kohës procesit hetimor, realisht mendojmë që provat për cilën janë mbledhur ndaj zotit Berisha, janë provat cilët janë në disfavor, për shkak sepse duke qenë se kemi të bëjmë një proces hetimor i cili ka zgjatur edhe në kohë, pavarësisht faktit që masës e arrestit, por mendoj që ka zgjatur për një periudhë disa vjeçare, 4-5 vjet, të cilën mendoj që për organin akuzës, pas pakun, ka pas kohë mjaftueshme për ta kopësitur në kuptimin ligjor. Tashme fjala i bie të jetë gjykatës së posaçme dhe gjyqtarit i seancës para prage dhe gjykatave themelit, me cilin do të kontrollojnë akuzën, bazueshmërinë, nëse ka prova apo jo, ligjshmërinë e akuzës dhe gjithë procesin gjyqësor tashmë që do të nështrohet për një kohë. Mendoj që po ajsa ka qenë hetimor, mund zgjasë edhe procesi gjyqësor. Ajo që do thoja unë është tashmë kemi një pra duhet të mësohemi që sistemi politik ka dhe sistemi gjyqësor, që cilët janë ingranazhet e demokracisë të cilët kontrollojnë njëri tjetrin. Pra, në këtë kontekst mendojmë që jo vetëm vota popullit është ajo që kontrollon zyrtarët politik. Mendojmë që është edhe pushteti gjyqësor ashtu siç funksionon edhe në vendet realisht edhe në vendet demokratike, ku ne kemi ish presidenta, kryeministra të cilët janë përballur me sfida ndaj drejtësisë, janë dënuar, disa janë dënuar me masa alternative, ishte Berlusconi që ishte një nga njerëzit më të pushtetshëm në politikanët në Itali dhe në Europë, u dënua me një dënim alternativ. Por mendoj që tashmë realisht duhet edhe politika, unë mendoj që edhe politika duhet të ndërgjësohet. Pra, du të ndërgjësohet në kuptimin që tashme realisht duhet që të majnë përgjësi në lidhje përsa i përket ushtrimit e vërmëtari, sepse që të ushtrosh një funksionet e një zyrtari përveç privilegje, realisht ka dhe përgjësi. Në këtë sens, mendoj që zyrtarët e shqiptarë, deri kohët e fundit, mendojmë që